Policia e Tetovës ka bërë të ditur se gjatë ditës e djesh, me në orët e pas ditës, ka ndërmar masa për më shumë rentë dhe siguri në rrugën Ivo Lola Ribar në Tetov. Pas reagimeve të prinderve për pasiguri të famijave të tyre, gjatë shkuarjes dhe këthimit, nga shkolla filore Goce Delqef. Disa aktivitete do të vazhdojnë dhe ditëve në vijim. Në orët e pas ditës e djeshme, pjestarët e policisë të tovës kanë dërmar masa konkrete për qerkullim të lirë të automjeteve dhe këmbësoreve në rrugën i volu La ribar në drejtim të shkollës filore Goce Delqef. Përshka këtë parkimit të gabuar janë marë gjeshtë vetura, ndërsa janë marë dhe masa tjera. Janë sankcionuar pronarët e automjeteve të cilat janë lënë në vende ku nuk është e lejuar, informojnë nga policia e të tovës, Një se banorëve të kësaj rrugë kanë reaguar në lidhje me intervenimin e policisë jo adekuat për shkak se nuk kanë vende ku të parkohen. Nga policia e Tetovës thonë se do të kenë prani të vazhdueshme në këtë pjesë të Tetovës, me qëllim që të evitohen problemet të cilat i kanë çfaqur banorët në lidhje me sigurinë e fëmijëve të tyre.